korët për jetë për mja falë gjiho. Se djoli jam sada ditë për handhe. Unë me kam për natë bajramit të kisha pas djolin teme. Goj me goj, me full me ta. Ama djolin tem nuk e kam, mu zemra për më kallat. Vi qemri ka pja për meni kujtem, po më duke që qili mëra për mi kry. Bada këm pas emrin e tina mja për meni, o kujtem bre, ma se kam kujtimin. Ma kujtimin nuk e kam, nuk egzista ma kujtimin. Vish kër kom njët njësit, oj, dek djoli, kër e kom pa, me lese të e qi djolin, ndim shpejt të ma qu, unë e thash kom lujtë. Kujtim Veseli, një 11 vjeçari që i përkiste komunitetit Ashkali, u gjeti vdekur më 11 korrik 2019 në fushë Kosovë. Nëna e tij pas kaq vitesh, rrëfen mes lotësh lajmin e trish që ja ndryshoi jetën. Qërëone jam nona kujtimit, jam Akfira i Lazi, ka fushë Kosova. Për kujtimin valla kam dhonë në shumë, s'po di qa me thonë ma. Vi qemri ka pja për meni kujtim, po më duke që qili mëra për mi kry. Kej trupi po më dridhet për ta, se o ka një djallë, s'po di që me thonë. I njafë shumë, e ka ndesh krejt. Nuk o ka një që ka bo zarare, zullume, sene, po ka një djallë që i ka një mu krejve. E ka dollë dhe me thonë për konta, e ka bo buken, më ka majtë, s'po di qa me thonë. Po atina që është aji që është më bërë, dhe me thonë, aji nuk ka shansë për medalë. Se shumica kanë thonë që me orë për me afalja diqka, për kujtimin nuk më thonë kur, kurë për jetë për me afalja ju. Se djoli jam sada ditë për handhe, unë me kam për natë bajramit të kisha pas djolin teme, goj, me full me ta. Ama djolin tem nuk e kam, mu zemra për më kallë. Kur për shakta tjertë, për këqyri se retat, djali nuk e kamë. Kur për me nahi mundës, po di që me të. Rosti kujtimi që shëndollë, ku më dole e ditë të kone mërkule, ku më dole me thmijen, ku më dole si ju ma mirë, a ju më ka njëkë për masë. Më ka njëkë për masë, u më shefke, një përshë që apëm vjenë për mas, e vladë nuk kam, sens të kam, asë familje s'ku gjë. Për du marë të ke mas i vëthë, që asë ka nevoj. Edhe në qatë a fjallë, a i pëm njëkë për mas më. Edhe nejse më hinëm kabanesat, hinëm kabanesat, qka i djollin të një kafeq me lypë me qikë, a i të ka njëkë për mas. Djollin edhe ti s'jelë. Djollin, a i barë valoj, djollin. Djollin të kaj, qka ki kujtim. Mama jam, tha qëtë ta sa vedini, tha më kam shu dhe mi kam marë përët. Pse metre këmë dhonë të Allah i shpirt, kape thash një gurë edhe te thash më shaj. Qysh ta kam shu, thash më shaj. Erë diolja i dhe ka hikë që pëllum që ta raketa që ka të ka hikë. Misi u dorë maknena e ka po qiken vetë, ma i lindën qëta. Ja ka bo kur të nëzoku i timin për pa e my tybin të këmë leonë. Pa e my tybin të këmë lëmë, të kisha di qatë nata, që ma mytë, unë e natën ditë e kisha bo, e kisha rujtë e vlodin temë, po se këmë ditë, unë e nuk e këmë ditë, të kisha di qëta që ma banë zutit, se kisha di shma shumë. Po Allah i qafën ati a theftë, kur ditën e vetë më se poftë, kur sa unë që po bajlëmë, asa ja më zbufë në unë a vetë lëmë, kur, një familje tina, vish mu së kur që këma ka thohë gojenë, Bada këm pasëm në tina mja për me në kujtim bre, ma se kam kujtimin. Ma kujtimin nuk e kam, nuk egzista ma kujtimin. Vish kër këm njët njësit, oj, dek djali, kër e këm pa, me lese të e qi djalin, ndim shpejt të ma qu, unë e thash këm ljujtë.